Më duken akuza manipuluese, shpërthen Arjan Konomi, ti ke pasur diçka me Astritin. Ka vazhduar debatet mes dy konkurentve, Alesia dhe Rushja i dhan fund shoqërisë së krijuar mes tyre. Të dyja vajzat e kanë pranuar se shkaki krisjes mes tyre ka qenë pëlqimi që kishin për të njëjtin djalë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një pjesë e debatit të zhvilluar mes tyre sigurisht që është bërë pjesë nga Arjan Konomi. Në një moment të caktuar kur ke forcuar pak pozitën, atëherë ngre akuza dhe nuk më duken as pak të arsyetuara. Që të përpiqesh ti shpjegosh, mua më duken akuza manipuluese. Këtë e ke bërë me Albin, e ke bërë me Astritin, po e bën edhe me Rushën. Ka thënë opinionisti Arjan Konomi, dyshoj kush janë prioritetet e tua, a është kjo një loj lëndimi që të ka bërë Astriti ty, apo është ndonjë kunj shumë e madhe, mënyra se si po e përdor, ke shumë të drejtë, nuk mund të ngresh akuza për të manipuluar të tjerët, ka thonë ndër të tjera Arjan Konomi, Alesias.